11 fëmijë kanë mbetur jetim pas ngjarjes së rënë të shënuar mbrëmjen e mërkurës në zonën e kombinatit në kryeqytet. Një efektiv polici i burgjeve që punonte në mjekësinë ligjore ka vrarë me armë zjarri gruan me të cilën bashkëtonte prej më pak se një viti dhe më pas i ka dhënë fund jetës. Viktimat janë Ali Verteniku, 64 vjeç, babai i tre fëmijëve, dhe Mimoza Nikolli, 48 vjeç, e cila nga martesa e saj më parshme kishte 8 fëmijë. Çifti kishte 3 fëmijë, banorët e zonës, dikush i një, dikush si një, ndërsa fëmijët her pas here janë ankuar për problemet që sillte kjo familje me zënkat familjare. Ndërsa trupat, të ndarë veç e veç në makinat veçanta morgu, jam duke u nxjerrë në këto momente nga policia. Gjëra ka ndodhur në katën e 8 të banesës së çiftit në lagjen kombinat rreth orës 20:30 së mërkurës, kur banorët kanë dëgjuar 6 shtuna me armë zjarri dhe më pas kanë lajmëruar policinë. Pas mërritjes së forcave të policisë në vend, ngjarje efektivi nuk ka lejuar uniformat blu të futen në banesën e tij. Më pas, policia ka ndërhyrë me forcë në banesë, ku dhe gjeti të vdekur efektivin dhe gruan me të cilën ai bashkëtonte. Sipas burimeve të uniformave blu, dyshohet se fillimisht 64 vjeçari ka qelluar me viktimën dhe më pas ka vrarë veten. Ndërkohë, pas shtënave me armë nga apartamenti kanë dalë jashtë fëmijët e efektivit, të cilët nuk e kanë parë skenën e vrasjes. Dyshohet se ngjarja ka ndodhur për shkak të konflikteve që ekzistonin ndërmjet çiftit. Kjo gjë konfirmohet edhe nga komshinjt, ku sipas tyre, mes çiftit kishte probleme prej kohësh. Burimet thanë se një kredi prej 500.000 lekë është të reja, marrë pak muaj më parë dhe pamundësia për ta shlyer atë, mund të ketë ndikuar mbi Ali Vertenikun, i cili vuante nga depresioni. Policia është duke inspektuar banesën e çiftit dhe po punon për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje.